Votimi elektronik mund të jetë gati edhe për zgjedhjet e 18 qershorit. Pëllum Shahini, autor dhe drejtori i projektit për votimin elektronik Alvot, i cili ka provuar 2 herë të realizojë një projekt pilot, tregon për Top Channel se si me një kompjuter të thjeshtë, për pak sekonda, shqiptarët mund të bëjnë zgjedhjen e tyre. Procesi i votimit ndahet nga reforma zgjedhore. Procesi i votimit është teknik. Nëse i ndajmë çështjen politike nga çështja teknike, koha ekziston. Shahini shpjegon mënyrën se si mund të votohet elektronikisht për partinë apo kandidatin. Po e realizove me touchscreen dhe me foto, e ka shumë më të lehtë sa të orientohet në çarçafin e komisionit qendror zgjedhje prej 63 partive. Gjithçka zgjat 15 minuta. Ka s'ka lidhje as me passwordet as me hakrat. Ka i kod që ja vendos komisioni qendror zgjedhjeve për përdorusin që do ta hapi, databaza është e vdekur, e mbyllur, e varrosur. Sa e sigurt dhe e manipulueshëm mund të jetë votimi elektronik? Nuk ka votim elektronik pa një procedurë nga A-ja tek Z-ja. Kompania që fiton tenderin për logjistikën i ka të gjitha pajisjet me bateri, me UPS, me ndërprerje energjie për 12 orë, ajo siguron energjinë në mënyrë absolute. E Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i detyruar të sigurojë vetëm ambientet e qendrës votimi që mund të jenë shkollat, kopshtet dhe qerdhet siç kanë qenë vazhdimisht. Votimi elektronik nuk ka kosto të papërballueshme. Nëse një qendër votimi do të kishte dy kompjutera, njëri për identifikim dhe tjetri për votim, do të shkohet diku rreth 4 milionë euro. Pëllum Shahini thotë se ekziston çdo mundësi për votimin elektronik që në zgjedhjet e ardhshme, por për mos realizimin ai fejson politikën. Kur forcat politike janë në opozitë, kërkojnë votim elektronik, sepse janë më të sigurta për votën. Një projekt pilot është realizuar në maj të 2011-s nga Alvot në Tiranë, pak ditë para zgjedhjeve lokale ku morën pjesë 2017 votues, sikurse edhe në 2009 në të gjithë vendin me 5876 votues.